Deputeti Erjon Braçe ka reaguar për largimet masive nga puna nga televizioni publik shqiptar pas marrjes së drejtimit nga Alfred Peza. Në një komunikim në Facebook, Braçe thotë se për të mjeteve, pajisjeve, teknologjisë, studiove, radio dhe televizioni janë njerëz dhe marrëdhënie njerëzore, ku këto të fundi sipas janë cënuar fort. A ishim ka shqetësuar në reagime masive gjatë dy ditëve të fundit ka të bëjë me marrëdhëniet njerëzore. Brenda këtij mediumi. Shikoni, unë mendoj që radio dhe televizioni janë njerëz. Ajo që dua të them me zët lart, nga reagimet që kam parë, marrëdhënia njerëzore në radio dhe televizion është cënuar rënd. Shikoni, e kuptoj që ajo media mund të ketë pasur shumë njerëz në punë, ajo media mund të ketë ende shumë njerëz në punë, një pjesë edhe pa produkt, pa rezultat të punës në mirë funksionimin e institucionit. Por, edhe kur hiqen njerëz nga puna, duhet dinjitet, duhet respekt. Jo thjesht për ligjet në fuqi, por respekt njerëzor radhëpar. Braçe kërkon që Komisioni Parlamentar i Medias të marrë informacion mbi situatën për të nxjerrë të vërtetën. Që Komisioni i Medias i Kuvendit ta ketë si informacion, ta marrë si informacion, ta analizoj si informacion, ta shqyrtoj. E vendos pikat mbi i për të vërtetën.